Ndihmën sekretari amerikan i Byros Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe Çështjeve të Zbatimit të Ligjit, Todd Robinson, po zhvillon një vizitë në Kosovë ku është takuar me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, ndërsa një takim me kryeministrin Kurti nuk është në agjendën e tij. Gjatë një konference për shtyp me zyrtarin e lartë amerikan, Osmani tha se antarësimi i Kosovës në organizatën ndërkombëtare të policisë Interpol është i pamundur pa mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas saj, antarësimi në Interpol do të rriste kapacitetet e Kosovës në mënyrë që institucionet të përmirësonin përgjigjen ndaj krimit. Të vetmit që përfitojnë nga mos antarësimi i Kosovës në Interpol janë kriminalet. Në veçanti grupet kriminale transnacionale. Është dëshirë dhe vullneti përbashkët i Kosovës dhe i Shteteve të Bashkuara që ata t'i luftojmë deri në fund dhe pa kompromis. Ndërkaq, ndihmës sekretari Robinson tha se SBA-ja mbështet Kosovën që të përmirësoj strukturat e saj gjyqësore dhe të sigurisë. Fakti që jam këtu për të treguar mbështetjen për atë që po bëni ju, për atë që po bën policia juaj, atë që po bën shërbimet tuaja të sigurisë për qytetarët e thjeshtë të Kosovës. Mesazhi im për ta dhe për të gjithë ju është se SBA-ja është këtu për të mbështetur përpjekjet tuaja për strukturat etike të sigurisë dhe gjyqësore. Ne po punojmë për një Kosovë më të mirë sot. Por po ashtu, po punojmë për një Kosovë më transparente, më të fort dhe më të sigurt nesër për qytetarët e Kosovës. Robinson shtoi se gjatë vizitës do të takohet me zyrtar nga qeveria dhe nga sektori i drejtësisë, duke mos përmendur një takim të mundshëm me kryeministrin Kurti.